Do mbesim po në këtë temën e luleve, në këtë temën e mirësisë, në këtë temën e zemërgjegjësisë, në këtë temën e mesazheve të mira, sepse tek e fundit më ndjesim duket se e ka edhe këtë obligimin moral të përçojë njerëzve shumë mirësi. Nën Tereza, sepse sot e kam të lidhur gjithçka me Nën Terezën, thoshte, nëse do të ndryshosh botën, shkon në shtëpi dhe duaje familjen tënde. Nëse do të bësh diçka të mirë për botën, pak secili bëhet një diçka shumë e madhe. Do ta ndaj një bisedë, kam përshtypjen me shumë mesazhe të bukura, me shumë porosi të bukura të qarta, me shumë porosi shpresdhënëse me natyra Mavra Gjoci që kam në studio. Për librin një mesazh për ty. Ky është libri. Mirëmëngjesi Natyra. Mirëmëngjesi Alkita. Faleminderit që erdhe sot. Kënaqësia është e ime të jem në këtë frymë aq pozitive dhe një mëngjes aq të bukur me ju. Oh, faleminderit. Duket që natyra, universi, Zoti, në çka do që beson, paraprakisht ta paska caktuar dhe emrin natyra që është poezia më emblematike, më enigmatike, më e bukur e gjithë secilit prej nesh brenda për brenda. Një ekonomiste që merret me poezi, që merret me prozë poetike, që merret me mesazhe frymëzuese, me mendime pozitive, t'rego pak ajo masteri i numrave, shkrirë në të zonjën e shkronjave, si a del, si e bën këtë dërshetimin? Nuk është shumë vështirë sot për sot të shkruash. Mjafton ta ndjesh. Lufta është ta ndjesh. Atë që ta ndjesh ta bësh. Në këtë libër një mesazh për ty janë tema aktuale që sot neve na brengosin shumë. Edhe na mundohem jo të në kohën me i fol njerëzve, po me i qu mesazhe. Një mesazh për ty është një libër, jo që kam shkruar unë natyra, po një libër që i duhet secilit person. Pa marrë parasysh mosh ose gjini. Inspirimi im, vajza Kute që emri? kalkulon numra dhe dashuron barkun e Pikrisht, hajde shkronjave, diskutojmë pak si qështje se. është çdo ditë më shumë vuajm nga mungesa dashurisë. Kjo është e vërtetë. Dhe njerëzit janë A e kriju. kemi shëndruar në kalkulim matematikor, ekonomik edhe dashurinë edhe jetën edhe gjërat që ne bëjmë gjithmonë me kalkulator në dorë, po mbjen më mirë kështu se sa Fix. kështu? Egoja e njerëzve është tek materialja, jo ajo brëndësia. Jemi bërë kapitaliste, kuptoj, materialist. Lufta është me desh njerëzit. Njerëzit janë kriju mu desh, me i përqafu, me i dhëru dashuri. Jo me shpenzu me deri në fond, se njeri konsumohet. Unë t'ja për ty smjep mu, unë t'ja për ty smjep mu, unë e lopa, konsumona. Kështë që lufta është me desh njerëzit, me respektu. Jo çdo herë në masën e njëjtë, jo çdo herë në formën e njëjtë. Nuk do me thonë veç materialisht me bo mas njerëzve. Do një herë veç një fjallë e mirë, ti Ka të ndikim. bënë mu një shumë mirë, ti qelë sytë, ti jep shpresë, ti jep vullnet për mu qunë atje, me pas një ditë shumë të mirë. Nadia është mëngjes nga ana juaj ndaj nga Durrëgjini, Në të gazinë, Natja. Me u qu Nadia është me u qu herë, të u qu mëngjes. Bukur. Dhe kur ta kuptosh dhe ta kuptosh se krejt kjo është papara. Një buzëqeshje, një fjalë mirë, një mesazh, një dedikim i bukur, një shpresë dhënë dikujt. Krejt është falas. Gjithë Gjërat gjërat më të bukura më të janë falas, bukura, një. gjithë gjërat që ndihen janë pa asnjë kosto. Mjafton ta marrësh vullnetin ose ta ndjesh, se jo krejt njerëzit mundën me dhënë dashuri. Dashuri jepin ata që kanë. Po është lufta që ata që nuk kanë na me i shtin sistem që njerëzit janë kriju mi desht, jo mi përdor. Tek ne, për fat keq, duhet me cek, tani për tani ma shumë qmohet objektet. Objekti është i ftoft, sot është nëse nuk është. Po njëri, brëndësia e njëri, dashuria e njërit, respekti këtu. Hajde të lëvizim pak të ka shpirti njerëzor, bëhemi ca grimca atomike që depërtojmë atje thellë dhe e shohim që po, ka akoma njerëz të mirë, të përpiqemi të jemi njerëz gjithmonë e më të mirë sa Gjithsesi. do në këtë ambientin toksik që rrethuam, ndonjëherë kemi jo, ndonjëherë kemi të pamundur, por shohim, por duhet të tejkalojmë këto pengesat. Unë them që gjithmonë të bëhemi si kuaj që vrapojmë dhe i tejkalojmë gjithmonë pengesat. Çfarë më ton të përqosh tek lexuesi, tek ai që e kap një mesazh për ty, tek ai që e lexon këtë libër, tek ai që të sheh, tek ai që të ndjek, që tek ai që realisht ka vendosur që ta lexojë librin tënd? Tek libri një mesazh për ty ka shumë mesazhe, nuk është vetëm një. E para si nën kapitull është faleminderit. Bënu falënderues në çdo moment. Faleminderit që merr frymë, faleminderit që je në jetën tënde, që takon njerëz të ri, që vin njerëz i tu, falemin bëu falënderues për gjë më të vogël.
Po, mirënjohja është vërtet e rëndësishme. Dhe libri krejt, koleksion e gjitha tipikave është dashuria. Sepse ne Alketa kem lind nga dashuria, rritem me dashuri dhe duam të jetojmë me dashuri. Dhe çka kushton nëse ti i thu faleminderit? Na shpesh tani në botën e kullerizmit e shohim FLM, FLM. Po a di sa e ndjeshme dhe sa e bukur është fjala faleminderit, që nuk kushton asgjë me thonë. E ledova paraprakisht, po, ndjes, që po të pengoj, po kemi minuta, kështu që pa merat. E ledova paraprakisht një thënie për para se të futesha në emision. Për të mos i mërzitur të tjerët, ne bëhemi cop-cop. Sepse përgjithsisht jenja njerëzore sot, më tonë tjetoj për të tjerët. Dhe jetesa për të tjerët shkatron në dojmos qenësin tonë dhe jetën tonë. Si është e natyra këtë gjë? Se duke une, se ke trajtuar të klipë. Unë e kam trajtuar këtë, unë e kam të ndryshe. E bëjmë vetën copa-copa, duke vrapuar pas të tjerëve. Që vetë marrin dhe nuk japin. Kjo është se duhet njerëzit mi pranu ashtu si që janë. Duhet. Unë edhe pse në ashtu jëmë bëha kritiku, se pse njerëzit nuk thujnë faleminderit, se njerëzit nuk japin dashuri, jo të krit njerëzit, se nëse nuk ka dashuri, bota s'kish me egzistu, s'kish e mas kanë, asu në asti, asa jo. Po, është tem brengose, se ti dënë sa ma shumë dashuri me po, sa ma shumë originalitea, dhe më thonë dënë djesin që e kim branda me shpalos jashtë. Edhe mos ta bojmë vetën copa-copa. Duhesh me bo atë qenin, jo që e thot dikush. Vetëvritemi dhe jetojmë. Vetëvritemi dhe jetojmë, kjo është, se na e bojmë vetën copa-copa, vetëvrasim vetën, po nuk është vetëvrasje vetëm me varë vetën me dënu me vdekje. Vetëvrasja me madhe është që jetojmë pa dashuri. Në ambientin ku ti jeton pa dashuri, aty nuk ti veç vdes, dita ditës, ki jetë shkurt gjatësi. Qoftë marrëdhënia kolektive, qoftë marrëdhënia shoqërore, mike, qoftë familjare, ose ku ta dione. Lufta është sa më shumë dashuri. Sa dashuri ke për brenda? Nëse, kjo gjë nuk matet. Kjo gjë është e pamatshme dhe nuk ka një diçka që e mat atë. Por sa të kullon nga i shpirt të dashuri, sa u fal të tjerëve mirësi, si të njohin ty njerëzit, çfarë natyre je ti o natyrë? Natyra është një natyrë e qetë, raste raste edhe euforike, një shpërthyse. Edhe shpërthyse. Edhe shpërthyse se jeta, sfidat, dhe më thonë për klasë që jeta ti dhuran, ka një herë dhe ti del jashtë asaj natyres qetë. Po, korrektisht, natyra edhe, si natyr... edhe fiziologjike e natyrshme që natyra shpërthen do njerë. Ka, sigurisht. Ka momente është sikur valet e deti, sa në qeta, uf. E kuptoj? Mirë po, natyra si natyrë, dënë mi desht njerëzit, se e kupton si janë kriju mi desht. Nuk ka qëllimet njetë, ti be vetë. Dhe nuk kem pse të kem ego urrejtje, sa ma largë, sa ma pak urrejtje. Njerëzit du të mi desht, mi japë. Unë e matë që e di dhe ka mundësi, njerëzit du japë i dashuri. Vrapoj, vrapoj, po dikur edhe unë e nalëm. Se nëse nuk marë, ti thejesh dhe largohesh. Jo që largohesh, po ti e marë në atë distance, në atë njerëzit se në veç pofolim. Me sa po kuptoj, ti me gjitha të bë një balancë të njerëzit. Dhuron, por kur e shë që nuk me, pas ta ndalon. Edhe kjo është një kalkulim. Po, edhe kjo është një kalkulim, sepse jo çdo herë ti ke kohë për tjertë. Edhe dikush do të gjejë kohë për ty. A kanë gjetur kohë për ty, natyra? Ka shumë që kanë gjetë, ka dhe që nuk gjenë. Po, na nuk do t'i paraqyjmë ata njerëz. Lufta është me ata që jetojmë, me ata që zgjohme motiv, nga ana tyne që na motivojnë, që na dhurojnë dashuri, na mos mungoj asnjëherë. Sot jemi të zhytur në smartphone-ët tanë për fat të keq, i madh dhe i vogël, pa dallim gjinie, moshe, racë, ngjyre në gjithë globin, dhe mendojmë që ai është jeta jonë, ai është lumturia jonë, harrojmë të përqafojmë njerëzit që duam, dhe kur e dim rëndësinë e një përqafimi të vetëm, një buzëqeshje të vetme, një fjalë të mirë. Ka po ecën bota sot, si është një shkrimtar, se megjithatë është libri i tretë dhe në këtë frymë mund të quhesh ashtu, si është një shkrimtar, një autor, një njerëz që merret me përçimin e mendimeve pozitive, këtë trend të keq global, këtë ecajake të keqe, të keqe. Megjithatë po ndodh. Për fat të keq, është shumë shqetësuese, përderisa jemi në botën ku materializëm, sheshe. Libri nuk lexohet as pak. Jo kë. Është prit shumë mirë. Po ka nevojë më shumë. Është edhe një kapitull për që i kushtohet vetbesimit dhe tek prindrit, njerëzit që janë brend. E shohën e sot, ma shumë investojnë në gjonat materiale,
se sa një investim afatgjat. Mm-hmm. Prindi si pren, na kreti mi prenduroj që gjithë njerëzit ta kanë, ta gëzojnë këtë epitet, duhet me investu në gjona që janë kanë jetë gjatësi. Mm-hmm. Nuk duhet krejt mi pas një fëmi, nëse ty nuk i mundësi, aj asë në dëshirë me ta plëcu. Dëshira e gjithë prindi është mine vetë me pa të ecë, tu kur suksese. Nuk është një smartphone i bukur, një laptop i bukur, një dhome gjumit e mirë që e mbush. Jo mu knaq me gjona materiale, po me gjona që ti të bojnë mu një mirë, krenare, të nahere. Ti mu kanë krenare për vetën e dhona. Unë për fatë keqë, sot isha krejtë fëmijët, isha edhe njerëzit e rritun, e të pjekun, e të ngritun, që janë dhonë mas telefonit. Gjithë shka hanë e pene dhe në postan. Unë jam kontër asaj. Për fatë keqë, e thom atë që e një dhe që e shdisht me konë. Një temë shqetësuse po ashtu. Pse nuk i knaqin gjeneratët e reja gjërat që na knaqnin neve dikur? Një shëtitje ta zëm të Kalaja, një muzej, një monument, një gjë e bukur, nuk i knaqin, nuk i shijon dot, nuk epen pas tyre, nuk krijojnë një lidhje me disa gjëra që janë shpirtërore, gjëra që na knaqnin neve, s'po flasim edhe për gjeneratat e kaluara. Pse ndodh kjo? Pse po ndodh kjo? Ndodh për shkak që na bëjmë më shumë se sa që duhet si brend. Munohem gjitha, mi aplusu gjitha të ego që a kërkojnë. Më shumë se që duhet? Si më shumë se që duhet. Ashtu më se duhet gjithë shka me ku. Se një fëmi për shumë sot 5-6 vjetë e ka një telefon, ndërës o t'jallë kita, sonë se kemi basë. Më jo, shumë të rejë. Jo, më të kam pas dhe një Po jo, ashtu të është gjosh që cu, se tani ai e leme një anë, ai nuk ka ku asë për dashurin e prindit, asë me dëgju një bisit prindit, asë një muhabet së një diqka, asë nuk të nëtonë me dalë jashtë me lujtë me shok të lagjës, ose vendin ku jeton edhe ku rritet ai. Ndërsa na, kur i mikon gjenerata tona, kam jaftu me nalon me shku një ekskluzion. Se e në kondre thonë ata shtot, a bëna, nuk bëna, jenë mundësit, apo nuk jenë mundësit, ta shko me shku, më duen kaq edhe kaq. Dhe më thonë, ata ta caktojnë sa duhet, e jo sa e logaritin i kosto. Ah, unë që si jam ekonomiste e kam pak problem, po ti që je ekonomiste si Adel? Kalkulaj shumë. Me kalkulator. I në gjafë shkohës nuk thuhet kot, por me gjithatë jemi duke jetuar në këtë trend, në këtë zhvillim, evolim botror, edhe duhet me pas parasysh edhe shumë gjëra. Qëfar fëmi po rrisim, çfarë e ardhme po i pret ata, janë shqetësime të çdo njeriu, të çdo prindi, të çdo moshë sot. Përfundimisht çfarë njerëz priret të kemi në të ardhmen. Sa është dashuria e mbjellur tek ata? A është edukata që e marrin ata në familje baza për ndërtimin e një jete më të mirë, më të shëndetshme, le ta themi kështu. Ose le ta zbërthejmë pak, ti edukon fëmijën tënd, ti edukon njerëzit e tu më të dashur përbrenda atyre mureve të shtëpisë ose tek rrethojat e shtëpisë, por brenda atyre ose faktikisht jashtë atyre rrethojave, bota është shumë e egër dhe pastaj ata përplasen me disa vaj që nuk i kanë mësuar te shtëpia vet, nuk u ka mësuar prindi, i edukon shoqëria sot fëmijët në përgjithësi. Përplasen me dy realitete të ndryshme, një edukat e mirëfillt në shtëpi, një botë e egër për jashtë, nga cilat i orientojnë. Sa më shumë jenë bashkë bisedues me prindrit. Komunikimi është qëllësi kryesore i gjithçka. Gjithçka. Sa do që është i vogël, duhesh ta instalosh një rrym në çdo kohë. Ta di fëmiju se prindi si prind e ka në kontrol, si brenda si dhe jashtë. Ta pysë kur vjen prej shkolle, ta pysë kur vjen prej do një trajnimi, ose do një kursi, ose ku ta dione. Qa ka bo, te ka bo, dhe me thonë, gjithçka që avim, vinë komunikimi. Mm-hmm. Edhe gjithmonë gjithçka me mas, se nëse ti veç e shfrenon i jap lirinë të pruar, nuk mirë pritet shumë. Na dojmë se na jemi prindë dhe dojmë gjithçka me pa te fëmijët tonë. Po ajo është një gabim shumë i madh që na pishtym fëmijët vetë piqesim jashtë. E kuptoj. Lufta është sa më shumë më komuniku, investimi më kanë afatgjat. Kur flasim investim afatgjat, është edukimi, është kultura, është morali që t'i jep në familje. Kujt i dedikohet një mesazh për ty? Secilit nga ne? Secilit. Mm-hmm. Mua aty dhe të gjithëve. Një mesazh. Unë thash përpara se të futemi në transmetim direkt, unë thash, mirëmëngjesi natyra. Kujt i ke shkruar mesazh që s'ta ka kthy? Edhe ajo më pa më kështu, ha? Kujt i kam shkruar mesazh? Thash, për kujt i ke përcjell mesazh që s'ta ka kthy? Ata kthen kryesisht ty, njeriu, miku, shoku, bashkëpunëtori, kolegu, ai që nuk e ke fort mik, ai që ti dëshiron ti thua diçka që nuk e merr. Për me marrë një mesazh,
për me prit mesazhin, gjithmonë duhet me pa kush po ta kthen edhe kush nuk po ta kthen. Kjo është që jo gjithmonë duhet me prit për njerëzve. Saktë. Ti prat prej dikujna që e nin që don me pas mesazhin e tina, don me pas mesazhin e saj. Don më kanë frymëzim i mëngjesit, i drekës, i darkës, i ditës për një ditë shumë të mirë. Fatkesish në shoqëri, siç e ka thënë edhe zotëriu që ka bërë dhe pastëngjen e librit, natyrisht kritikat e mira për librin kanë ardhur dhe unë dua të përgëzoj për këtë gjë, është bukur në një kohë kur në mas, kolektivisht, jemi fatkesish zhytur në dëshpërim të thellë, zemrim me njerëz tanë të dashur dhe acarim mbas e pas edhe të panevojshëm ndonjëherë për një diçka hiç krejt kot, vjen ti edhe përcjell një mesazh të bukur. Thuaj faleminderit, thuaj miropafshim, thuaj a di të thuash edhe jo, sepse ndonjëherë duhet të dish të thuash jo. Është tepër e rëndësishme të thuash jo. E cekava dha më herët se nuk don me thonë se gjithçka din me bë. Po. Se nëse i thuat gjithve po, dikush ka më zgjeni, se nuk kime pas kop. Një dikush i mirë për të gjithë nuk është i mirë për askë pastaj. Feks. Kjo është se ti duhesh me thonë po, momentin që ti mundesh me mri. Po jo me thonë në ty alket, sot më ngjesh jam me ty, sot më ngjesh jam me ata, ato se s'kam. Dikon do të thonë kam më zgjeni. Harroje pikom. Me mund të ecën të ngjesh, edhe patëm mesazh të bukur për gjithë ata që po na shohin. Pa marë parasysh, në qëfar shkëmbinj u përplasin ato valët e jetës, sepse dikë e përkëdhel, dikë vujtja ja mëson edhe ja mëshon një shpull të fort, por gjithësësi është mësim i maf edhe kur merë ndo një goditje, atëre gjeni në mesin e rësirës një dritë të bardhë atje të këfundit tunelit dhe shkatroni ato të këqia, ngritni diçka të bukur, sepse jeta gjithësësi është e bukur. A ka më bukur për një njeri, se kur në momentet e veta më të errëta, di të thotë që jeta është e bukur. E the shumë bukur. Dhe më thonë, mes përplasjeve, fortuna që jeta ka me t'i dhuru, jenë disa drita. Janë prapo. Është një hezen, që pas çdo mbyllje dere dritare, është një dritë, ndoshta shumë e vogël, po që ti ke me kalu. Sfidat e jetës ju kanë me bë çdo herë më të fortë. Por nisa nga vetja, personalisht edhe besisë se cilë njëri, çdo përballje, çdo fortunë që ty ka me të godit, ty ka me të bë person më të fortë. Kjo është e vërtetë. Ti kemi ja dal, ti ke më kanë e përgatitur. Kështu që asnjëherë nuk kemi gjetë veten tu anku, po gjithmonë kemi gjetë zgjidhje. Njerëzit që dojnë, gjojnë zgjidhje. Njerëzit që nuk dojnë, gjojnë arsye. Një derë mbyllet, 10 të tjera hapen. Feks. Ne bëjmë plane, Zoti që është me ne, është një thënie tjetër e bukur. E unë e tham çdo herë, Zoti na lë ka planin më të bukur se sa në andra. Pikërisht, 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 pikërisht. Edhe në andra tona më të bukura bile, ëh. Faleminderit shumë natyra që ishe sot në mirëmëngjes i Kosovë. Uroj që libri të përqohet drejt ose mesazhi të shkojë drejt tek lexuesi, i cili sot ka tepër nevojë realisht të lexojë gjëra të bukura, gjëra që japin frymëzim, sepse njerëzit sot janë të prirur të lexojnë shkurt dhe pikërisht këtu e gjeni. Janë të shkurtra thënjet, janë të shkurtra tregimet dhe i gjeni e mund t'i përdorni pastaj edhe në fazat e jetës që kaloni. Faleminderit natyra. Faleminderit shumë Alketa, ishte kënaqësi, isha pjesë e misionit tuaj në mirëmëngjes i Kosovë. Faleminderit. Uroj gjithë lexuesit ta gjejnë veten përbrenda librit. Një mesazh për ty, sepse ka shumë mesazhe. Citohet si një mesazh për ty, po ka shumë mesazhe. Dhe një falënderim i veçantë shkon për shkollën Art Muzej, po ashtu dhe për një bashkëpunim të mirëfillt me Hazi Lutën, domethënë lektorin, që gjithçka kem shkëmby dhe jemi mundu për me dalë një jetë më e bukur. Pozitivisht. Pozitivisht. Kam bukur se ti jeni njerëz pozitiv dhe të mendoj mirë. E të mos i dëshirojmë të keqen as kujt, as mos ja mendojmë lere më t'ja dëshirojmë, as t'ja bëjmë. Një mesazh jo nga libri, po nga natyra, uroj të gjithë njerëzit të kanë dashuri sa më shumë për njëri tjetrin. Ta duam njëri tjetrin, ta çmojmë, më atë që ka dhe atë që ndjej. Mos duhen njerëzit për ata që kanë, për ata që janë. Pa para është, fri është dashuria. Faleminderit. Dashuria është shumë e bukur. Absolutisht e bukur. Faleminderit.